Tre lagjet të qytetit të Fierit, si dhe disa fshatra të komunës Mbrostar, prej tre ditësh kanë ndjerë mungesën e energjisë elektrike në banesat e tyre. Banor të kësaj zone, konsumator të energjisë elektrike, shprehen se ndjen të diskriminuar nga ana QEZ, e cila si pas tyre nuk ndërhyn për eliminimin e defekteve që shkaktohen në rjetë. Më të goditur nga kjo mungesë energjie, përveç konsumatorit familjar, janë edhe bizneset. Pronar njësi shqitjesh dhe lokale të ndryshme, pohojnë se dëmi i shkaktuar nga mungesa energjisë elektrike është i madhë. Ata shprehen se dyert e kompanisë QEZ janë të mbyllura dhe askush nuk jep përgjigje për mungesën e energjisë elektrike. Dyqani kemi ushqimore, frigorifera, 4 frigorifera, që duhet jenë në punë tani me këto frigorifera, me kullore, me këto gjera që shteti së mbana si lojë përgjësie. Që nga ora 11 dreks, po vete tani ora 6 e darkës edhe as kujtojnë, as këndërmen këtë i sjelin. Ndërkohë që të kontaktuar në telefon drejtues të kësaj kompanie në rajonin e Fierit, pohojnë se ndërprerja e energjisë në këtë zonë vjen për arsye të punimeve se është lënë i hapur transmetimi i energjisë elektrike në linjën e tensionit të lartë për shkak të punimeve të remontit në këtë linjë dhe sipas tyre energjia mungon për të ruajtur jetën e specialisteve që punojnë në këtë linjë transmetimi të energjisë elektrike.